Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mos i neglizhoni këto shenja, sepse të paralajmërojnë në një problem serioz. A e dini se trupa tanë mund të na japin shenja kur diçka nuk shkon si duhet me ne? Dhe në asnjë rrethanë nuk duhet ignorojmë këto simptoma të trupit tonë. Sot ne do ju japim simptomat më të zakonshme që tregojnë nëse kemi mungesë të një vitamine të veçantë. Mpirje e duarve dhe e këmbëve, ose ndjesi djegje edhe në pjesë të tjera të trupit. Nëse ndjeni mpirje ose shpime në duar dhe në këmbë, kjo mund të thotë se keni një mangësi të vitaminës B9, B6 dhe B12. Këto vitamina janë shumë të rëndësishme për sistemin nervor. Nëse keni një mungesë të vitaminës B, kjo mund të çojë në anemi, depresion dhe lodhje. Për të zgjidhur këtë problem, hani sa më shumë spinaq, panxhar dhe të gjitha llojet e bishtajoreve dhe produkteve të qumshtit. Erritja e kuqe ose e bardhë dhe lëkurës që ngjan si puçra në faqe ose në duar. Këto simptoma mund të tregojnë një çekulibër hormonal dhe në disa raste kjo mund të thotë se ju keni mangësi të vitaminës A dhe të vitaminës D dhe acide yndyrore esenciale. Ju duhet të konsumoni ushqime të pasura me yndyrë të shëndetshme dhe të hani sa më shumë arra dhe fara, si dhe farat e lirit. Përveç kësaj, ju duhet të hani shumë perime me gjethe jeshile. Karrota dhe specat rrisin nivelin e vitaminës A. Mundohuni të hani sa më shumë produkte të qumshtit. Tharje dhe skuqje e fytyrës. Shumë ekspertë pohojnë se ky kusht është një shenjë e qartë e mungesës së biotinës. Hani sa më shumë arra, qumësht, djathë dhije, bajame, domate, panxhar, kos, karrota, arra, qepë, farat e susamit, avokado, qumësht, banane dhe kërpulla. Çarja në qoshe e gojës. Arsyet më të zakonshme janë diabeti, sistemi i dobët imunitar, higjiena e gabuar ose e dobët e gojës. Kjo ndodh në njerëzit që hidratojnë buzët e tyre me gjuhë gjatë një bisede. Infeksioni i shkaktuar nga streptokokët bakteriale. Anemia e shkaktuar nga mungesa ekuri, mungesa e dhëmbëve të pasëm. Një dhimbje e stomakut që lidhet me hiperseksionimin e acidit të stomakut. Mungesa e vitaminës B. Të gjitha këto simptoma janë në fakt një shenjë mungesës të zinkut dhe vitaminës B. Për të zgjidhur këtë problem, ju duhet të hani sa më shumë perime, djathë, spinaq, kikirik, panxhar, kajsi, dhe të gjitha llojet e frutave dhe fasuleve. Përveç kësaj, ju duhet të hani lakra dhe brokoli në dietën tuaj dhe të absorboni më mirë hekurin. Për më tepër, edhe disa reaksione alergjike nga kozmetika mund të shkaktojnë çarje në buzë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.